Mimre, ma si që në metë, ti ke kultivu shumë speca e, thujnë është bereset i shnerëshëm, ka hekëre, tana stanët që egzistujnë për shpirët njërë, për një bo mirë, thujnë është speci. Shka ta mërmena ty? Specia? Pa? Specia di shka? Një ka një metë i zotit. Barisht. Qysh barisht, kër e hojmë, bre, ma si që metë? Që në hojmë, vish merë ti që të specë, për zhëtja qeni qysh dush, pa? E në ta hongë, që, nuk e hanë. Po? Po kërë lëshej për zingjiri qeni, për të specët e bënë...